Paramendon momentin e vdekjes me ardhë melaqet me thonë, myshte për ty se në xhenet je nisë me shku. S'ka dhimbje, s'ka pikllim për ty në momentin e tillë. Ama, ama kush prej neve, kush prej neve ka garancë se kështu ka me pas fundin e tij. E Zoti mos e boftë, në atë moment kur ti je tu e dhonë shpirtin, Kur ti je tu pa se çka ka me ndodhë me ty në atë ona, e vinë melaqet e të thëjnë, e të thëjnë, vaj për ty, vaj për ty ku je tu shku, këtë dunja ke jetu, ndoshta probleme vështirësi ke pas, ama atje ku je shku s'je përgatit, atje shumë ma keq ki me pas. Sa është randë me dhonë shpirtin në atë moment, ashtë ma randë bëhet, sepse lajmet që të vinë për atje janë lajme pikëlluese dhe mërzitshme.